Në Spitalin Rajonal të Shkodrës kanë bërritur pajisje të reja në repartin e okulistikës. Kjo është bërë mundur nga Kisha Jezu Krishtit të Shenjtorëve të ditëve të mëvonshme, fal donacioneve që janë mbledhur. We are very grateful to be here today. Jemi shumë gëzuar që jemi sot këtu për të parë pajisjet që kemi sjell dhe funksionojnë normal. Edhe jemi të lumtur që ju kemi ndihmuar. Këto pajisje janë dhuruar nga një fond shumë i vogël që shumë veta jashtë kanë dhuruar, duke krijuar një fond të madh për këto pajisje që ju kanë ardhur juve. Shqiptarët dhe Shqipëria janë shumë të mirë thot, por sistemi që ju keni nuk ju shërben aq mirë sa duhet. Drejtori rajonal i Spitalit Përparim Qela u shpreh se tashmë këto pajisje të reja në repartin e okulistikës janë një mundësi më shumë. Përveç investimeve kohët e fundit që Ministria e Shëndetësisë dhe Qeveria Shqiptare ka realizuar në Spitalin Rajonal Shkodër, ne kemi edhe tashi të mundur dhe të realizuar një fondacion nga Kisha Jezu Krishtit të Shenjtorëve të ditëve të mëvonshme, që bëri të mundur këtë donacion në repartin e të okulistikës, që ishte shumë e nevojshme me këto pajisje, ku tashmë është kompletuar dhe shërbimi okulistikës do jeni cilësi më lartë ndaj pacientëve të Spitalit Rajonal Shkodër. Reparti i okulistikës ka një numër të lartë vizitash, sepse përveç vizitave të pacientëve me patologji të syrit, ne kemi edhe vizitat periodike ose vizitat të shërbimit të disa shërbime administrative, siç është marrja e patentës. Gjatë këtij viti pritet që në Spitalin Rajonal të Shkodrës të ketë edhe disa investime të tjera nga ana e qeverisë për përmirësimin e kushteve për pacientët.